gjithë veti zulumit në Gjilan e kanë kalu fazën e kërcënimit të infektimit, por edhe me tutje me dorza, me maska, me mjete higjenike, me mjete higjenike të pastrojmë, të pastrojmë durt, mos lejojmë me distancë, të afrohen, të mos ketë kontaktet njerëz edhe matutje, sepse nuk ka kalu kur gjo. Edhe matutje jemi në situatë pandemisë, duhet me vazhdu me bashkëpunu edhe me luftu bashkarisht. Largimi masës kufizimin, qytet ka fillu të përdoret për nevoja edhe të parësyshme. Unë apelojt vetë për mbani, nuk ka nevoj me dalë gjatë ditës, edhe pse është leju dalja, vetëm për nevoja emergjente, vetëm për nevoja të furnizimit, dhe kërë familjare, se dikush për familjes, vetë për mbajtja shpëtem rrenë shpe.